Ditën e sot me ndryshoj e Republikës e Shqipëris. Dynen e takti e themeltar të shtetit ndryshuan pas një votimi prej 106 vota pro dhe 10 kundër në parlament, ku konsistoni në hapjen e listave dhe kandidatve për deputet për zidet e arqme dhe ndryshimin e formullës e koalicioneve para parazjedhore. Në një seansë posaqme në fund të sesionit parlamentar, socialistët dhe deputetet opozitarë në parlament bashkuan votat po thuaj se unanimisht për të ndryshuar kushtetutën, një akt që nuk është mirë nga opozita jo parlamentare, por edhe nga ndërgomtarët. Përgjigjën të këtyre, Dirama Zjodhita hap vetë në parlamentit, ku nga 120 minuta mbledhje, 50 jeti kështë rezervuar për vetën e ti. Miqët dhe partnerët tanë duhet atë gjëjnë mirë se ky është vendim i parlamentit Republikës Shqipëris dhe i takon shtetit shqiptarët vendos për mes parlamentit vetë se qëfar bën me sistemin zjedhorë. Po kur të gjojë ambasadorën amerikane, që thotë do t'i ndjekim me vëmëndje drejtusit politikë, a dojmë bajnë fjallën, a s'dojmë bajnë fjallën, sinqerisht nuk më vjenë mirë. Kërtari grupit parlamentar demokrat Mësli Murizi nuk ja kurse u lëvdatat vetës, që në 15 muaj pas largimit të partisë mëm, ajo demokratike, a rritë të ndryshon dhe sistemi si duke hapur listat e kandidatve për deputet, por o reksi vjen duke ngrën, të pak të në kështu të populli, dhe Murizi parashtroj një kërkes tjetër në seancë. Uftoj, Zotin Balo dhe Zotin Rama, që pas kësaj duhet ulmi me përgjësi për depolitizimin e administratës gjedore. Uftoj edhe opozitën jashtë parlamentare. Ndryshime në kodin zjedhor hy në fuqin në datën 20 gusht, dërsa legjëvënsit ka marrë zhjutarish pushime deri në 7 shtator, kur i fillon në sesioni 7 i legjistraturës e 9 të kuvëndit të Shqipëris. Ky muaj me temperaturët të nëzeta duke se ka dhënë efektet të kundur ta, aku i ndërmjet aktorve politik në vënd janë shtuar dhe jo shkrirë. Të pakten kështu duk nga një reagimi presidenti Lirmeta në rrjetet sociale, ku e cilësoj parlamentin një band pek marse, e cilas do të mund të shpëtoj përgjësisë së merituar që do të marrë nga forca qytetarve të bashkuar, kundër këti grushti shteti, duke shtuar se shqiptarët do të i shqiptarisht të në fundë.